Një tjetër rekord infektimesh është shënuar në 24 orët e fundit në vend. Ministria e Shëndetësisë njofton se janë identifikuar 302 raste të reja, ndërsa 3 persona nuk kanë arritur të fitojnë betejën me sëmundjen. Tirana mbetet qyteti me më shumë të infektuar, ku gjatë 24 orëve janë regjistruar 177 raste të reja. Një vatër e re është identifikuar në Lushnje, ku kanë rezultuar pozitiv 30 persona. Vatra të reja janë regjistruar edhe në Fier, Gjirokastër e Elbasan. Aktualisht në dy spitalet COVID po marrin trajtim 258 pacientë. 19 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 6 pacientë janë të intubuar.